Në panajirin e 18 të librit u ndanë çmimet mbi shkrimtarin dhe përkthyesin e vitit. Çmimin për shkrimtarin e vitit e mori poeti Parit Teferiçi, ndërsa atë të përkthyesit e mori përkthyesi i njohur Shpëtim Çurçka dhe përkthyesja Mira Meksi. Në fjalën e tij Teferiçi theksoi se ky është një vlerësim i madh për punën e tij, ndërsa Çurçka e cilësoi një nderim që rreshtohet midis përkthyesve të mëdhej shqiptar që nga Fanolje deri në ditët e sotme. Falenderoj gjithëve. Pikë së pari falenderoj jurinë. Unë faktikisht nuk e prisja një çmim të tillë, por shpresoj që ta kenë merituar edhe që ta justifikoj edhe në të ardhmen. Jam i nderuar që juria dhe shtëpia botuese dhe shoqata botuese më futën në një arresht me këta mjeshtra të përkthimit tonë të që zë film në mënyrë profesionale me Fanolin. Falenderoj shumë. Çmimi i letërsisë për fëmijë shkoi për shkrimtarin Shkëlzen Zalli. Çmimin e mori bashkëshortja e Zallit e pranishme në ceremoni. Faleminderit të gjithë pjesëmarrësve. Faleminderit juris. Faleminderit burrit tim. Përshëndes të gjithë fëmijët e trevave shqiptare kudo që janë. Kjo është përshëndetja. Ne do të luftojmë çifti Zalli, nuk i fali Zoti fëmijë, por i fali dashurinë e gjithë fëmijëve të botës. Duke folur mbi rolin e kulturës në vend, ambasadorja Bashkimit Evropian në Shqipëri Romana Vlautin theksoi se institucionet evropiane do të vazhdojnë të investojnë në kulturën shqiptare, e cila sipas saj është pjesë e identitetit të kulturës evropiane. Ne, si delegacioni Bashkimit Evropian në Shqipëri, por edhe si përfaqësues të institucioneve të Bashkimit Evropian, kemi investuar, investojmë dhe do të vazhdojmë të investojmë. Së pari, tek njohuria, tek dija. Është dija, janë njohuritë ato që na bëjnë ne më të mirë, na bëjnë më të konkurrueshëm dhe është dija ajo që na bën ne të rritemi. Jam po ashtu shumë e kënaqur që jo shumë larg nga dita e sotme, Shqipëria do ta pasurojë Bashkimin Evropian duke sjell ju pra identitetin tuaj dhe ta bëni atë pjesë të Bashkimit Evropian. Kulturën tuaj, identitetin tuaj, përvojat tuaja, përjetimet tuaja dhe talentin. And your talents.